Sigur s'kish me pas titull të ri, u pasionu me titull të ri, edhe interesimi I nxënësve kishte qenë më I madh. Se veç presin nxënësat që po vjen apo vjen ndonjë libër I ri, vjen pyesin a keni marrë ndonjë libër të ri, të nxënësu me lexu. Ja për shembull Diana Rexhën kur në fundi falenderoj shumë, na ka sjellë dy botime për moshën e vogël, aventurat e rinjve të Arilendit, janë libra shumë përshtatshëm edukative për moshën e vogël, pra. Përveç problemit të furnizimit me tituj të ri librash, vështirësi tjetër për funksionimin normal të bibliotekave, paraqet edhe mungesa e përhershme e bibliotekisteve. Sipas fjetës zyrtare të Malit të Zi, shkolla për të pasur bibliotekist me normë të plot, do t'i plësoj disa kushte. Pra të ketë se paku 600 zenës, le fondin e librave prej mbi 6000 titujsh. Për këtë arsye, në shumicat e shkollave me mësim në gjuhën shqipe, punën në për biblioteka shkollore e kryen mësimlësit për plotësim norme apo në mënyrë vullnetare. Faktikisht unë punoj në bibliotekë, unë 7 matur I kam në gjuhën shqipe, kurse bibliotekë I kam 2 orë për plotësim norme, megjithatë unë ndiej veten këto të domosdoshme sepse kërkesa e nxënësve është e madhe, thaç për ta hapur bibliotekën për të lexuar, për t'ju shërbyer nxënësve dhe kuptohet edhe vetë profesionit tem si jam si gjuhëtare. Sa unë ditë është e hapur kjo bibliotekë? Kjo bibliotekë pothuajse gjatë pushimit dhe kur kam pauzë është e hapur non-stop. Domethënë prej mëngjesit deri kur kryen orari punësimit, domethënë deri në orën 1:30. Unë jam këtu 30 vjetë pilota. Këtu e kam gjithë, e kam majtë unë 18 vjetë vullnetarisht pa kur farë kompenzimit si arsimtari gjumë se letërsis. Ma vone ka paj tjetëri arsimtar I gjuhës, ka nëllë herëherë që janë zhlanë do një kompenzim kështu, të them do një plotësim normet eventualisht me 2 orë. Po sot? Sot akoma nuk është zhjilë kjo qashtje, me që është konkursi hapon. Për arsimtarin e gjumësit të letërsisë shqipe, akoma nuk e kemi zgjidhur këtë çështje dhe kjo do t'i besohet atij arsimtarit të gjumësit letërsisë, I cili do t'a përdorë për nevojat ekskluzivisht vetëm për lektyrat shkollore me vallan nxënësve të ato që ka. Po mirisht nuk janë gjithë. Sa është fondi librave këtu sot? Fondi librave është dikun rreth 3500 ekzemplar. Po do shta rrëth 750 tituj, prej cilve shumë pak janë ata që do duhet të jenë tituj adekuat që përdoren për lektyrë shkollore. Mund të në thoni që kur nuk është pasuruar kjo bibliotekë me tituj të ri? Po, pasurimi I kësaj me tituj të ri minimalisht të them ashtu, me një minimum të vogël është bërë gati për çdo vit. Kemi pas dhuratë edhe prej disa bibliotekave edhe nga Shqipëria edhe nga Shkodra edhe këtu nga Malësia edhe kem pas edhe dhuratë prej shkollës Tuzit, kem pas edhe dhuratë prej individve kemi provua me ble herëherë shtu pak sa me ato mjete modeste që I kemi mirë po të themi një pasunim adekuat që do duhet bëhi nuk ashtë mund bëhet Në fshatin Priftën të Malësis edhe pse pa asnjë banor Këtë vit shkollor sërish të filloj mësimin në paralelen e ndarë të shkollës fillore të Dinoshës. Dy nxënësit sa janë regjistruar si vjet, vinë nga fshatrat Fqinj, Pikala dhe Lofka, ndiqni shënimin në vazhdim. Paralelja e ndarë e shkollës fillore 29 nëntori në Priftën u rihap pas disa viteve të themi pushimi për shkak të mungesës së fëmijëve nga fshatrat e këtij vendi malor. Në Priftën, fshatin në të cilin ndodhet shkolla, nuk jeton me askush dhe vlen të përmendet që shkolla funksionon fal dy fshatrave tjera se ndodhen në dy anët e vendodhjes së shkollës, pra Pikalës dhe Dhofkës. Për ta kuptuar situatën e kësaj shkolle, pyetem drejtoreshën, ajo na bëri të ditur pse nuk punon të kjo shkollë dhe pse u rihap tani. Shkolla në Priftën 3 vitet e fundit nuk ka punua për arsye se nuk ka pas nxënësa, kështu që për fat të mirë këtë vit shkollor përsëri punon sepse I kemi dy nxënësa në klasën e parë. Nga vizita jonë në shkollë, vërejtë mungesën e kushteve të këti objekti shkollor tashmë të vjetruar. Lidhur me ambientin përmesim dhe kushtet në tregoj mësuesja që ka filluar si vjet punën atje dhe që me siguri e bente me përkushtim të plot edhe pse me kas pak nxënës. Në këtë shkollë vijoj në dy vajza dhe kam një vajzë tjetër e cila është ka një mosh pak sa më të ungjët se këto dhe nuk ka drejt të jetë pjesëtare këtij grupit. Çfarë është ambienti me kaq pak nxënës? A duhet ndonjë përkushtim I veçantë?
Po duhet një përkushtim posaçërisht i veçantë sepse kemi të bëjmë me një moshë 6 vjeçare, e cila është një moshë shumë e ndjeshme dhe duhet një kujdes pothuajse i madh. Sa jeni e kënaqur me kushtet për mësim këtu në shkollë, për vetë edhe për nxënësit tuaj? Po, siç po e shihni ju vetë, kushtet janë këtu minimale, por shpresojmë se pak a shumë do të përmirësohen. Ata ne kanë premtuar ministria dhe drejtoria e shkollës dinushës. Noi se pak a shumë do të përmirësohen. Po ashtu edhe drejtoreshe ne pyetim se sa është e kënaqur me kushtet e shkollës në Priftën. Shkollë, gjithsesi ky objekt ku mbahet mësimi dhe ku është mbahet edhe më parë mësimi në këtë shkollë ka qenë objekt, është objekt i vjetër dhe nuk kanë qenë kushtet të vëlishme për zhvillimin e procesit mësimor, por jemi angazhuar, jemi interesuar, kemi bërë disa përmirësime në objekt dhe rreth objektit. Kemi bërë përmirësimin e kulmit të shkollës, lymin e shkollës, pajisjen me mjete mësimore, pajisjen me orëndi e tjerë. Po ashtu e kemi angazhuar dhe mësuesin e re këtë vit shkollor dhe e besoj dhe shpresoj se do të funksionoj shkolla edhe në tutje, ma tutje, sepse jam ndjeni se ka nxënësa, ka fëmijë pra që janë teorit edhe do të vazhdojnë dhe shkolla do të punoj si shkolla tjera. Dua ta falenderoj zotrin Malisun Mule, kryetarin e komunës urbane të Tuzit, pra e cili na ka ndihmuar në përmirësimin e kushteve të kësaj shkolle. Kështu pra, siç u vërejt, edhe pse shkolla rifilloi funksionimin, ajo ka nevojë për disa investime të vogla, por të cilat do ta përmirësonin dukshëm ambientin për nxënësit e tanishëm, por edhe për gjeneratat e ardhshme. Sepse duam të shpresojmë se nuk do të ketë më ndërprerje të funksionimit të shkollës, që varet vetëm nga mungesa e fëmijëve. E kjo e fundit mund të ndodhë si rrjedhoj e boshatisjes së këtyre fshatrave.